Do një me vetë është e njohë. Klani. Edhe herë. Po në vërë me atë bëjmë shtirin. Ja. L'economia è canena. Έως του 19ου αιώνα και τον αρχαίο. Deni ka të dhe për ju kom përshtypje, besoj që një rol të madhe ka luajtur edhe forma kreative dhe fatësore e protestimit. Mos I marrim as kujt drejtën e komunizmit për veturë për veturë, për zgjedhje për zgjedhje. Kështu që punë nëse toni të jap edhe limin që ka marrë ministria,
që kemi këtu, ju kisha lutur shumë njësisht të shoqërisë që shpynin procedurën zgjedhore dhe të zgjidhni pse jo pa pasur telashe që të tjera në procedurë. Besoj që gjithçka do shkojë në rregull dhe uroj të gjithë mirë të fitojnë. Okej, ju do të më lejani të realizojnë të Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë në mbështetje të nenit 145.2 Kushtetutës Republikës Kosovës, duke marrë parasysh nenet 4.21.22 ligjit numër 03 thyr kjo 189 për administratën shtetërore të Republikës Kosovës, nenit 31 dhe 33 ligjit për arsimin e lartë numër 04 thyr L 037, nenin 8 paragrafi 1.4 dhe shtojcën 6 rregullorës numër 02 thyr 2011 për fushat e përgjegjësisë administrative të zyrës së kryeministrit dhe ministrive, nenit 163 të statutit të UP-s, nenit 2350 të rregullorës për zgjedhjet e studentëve në UP nxjerr vendim. Në ne, të gjitha organizata studentore të interesuara për pjesëmarrje në zgjedhjet studentore në Universitetin e Prishtinës, sipas listave të organizatave studentore të dorëzuara dhe të certifikuara nga Komisioni Zgjedhor për zgjedhjet e studentëve të UP-s, ju lejohet pjesëmarrja në zgjedhje. Në 2. Asnjë studenti të Universitetit të Prishtinës nuk i mohohet e drejta për të zgjedhur dhe për të zgjedhur përjashtimisht atyre që bien ndesh me nenin 3.3 dhe 4 rregullorës për zgjedhjet e studentëve të UP-s. Të gjitha organizatat studentore të cilat certifikohen për pjesëmarrje në zgjedhje, si dhe gjithë studentët obligohen që gjatë procesit zgjedhor të respektojnë rregullat e zgjedhjeve. Zoti Ministër, a i bjen kjo që unë dhe durimi me që jemi student rregull të Universitetit të Prishtinës na lejohet të marrim pjesë? Absolutisht po. Kjo domosdoshmë është thënë, është shkruar dhe askush s'u ndalon. Atëherë, unë dua t'ju them këtu që padrejtësia zgjidhet me organizim dhe me rezistencë paqësore. Unë i ftoj gjithë studentët të Universitetit të Prishtinës që kudo që janë, në të gjitha fakultetet e tyre të bashkohen dhe të organizohen, ashtu që t'i përgjigjen me forma studentore gjitha padrejtësive që u bënë aty. I ftoj studentët dhe profesorët vullnetmirë që të punojnë për një Universitet të Prishtinës, ndërkaq i porosis rektoratit, organizatave të varura studentore, gjitha administratave të fakulteteve që të përgatiten mirë se tash e tutje do të kenë punë me studim kritik FP. Kam kalu ma shumë se 24 orë që na e kena bloku hyrjen e rektoratit, sepse na jena konë të bindun që ky ka qenë vendimi pa drejtë. Kjo që kena arrit sot është një fitore e studim kritik veprim, po jo veç e studim kritik veprim, po është një fitore e drejtësisë kundër padrejtësisë. Sot e kena dëshmu që edhe kur institucionet e ankesave nuk funksionojnë institucionet tjera demokratike, një prej tyre është protesta. Prandaj, prej sotit na e fillojmë punën në për Universitetin e Prishtinës, me komuniku me gjithë studentat, me au deklaru fitorën tonë, sepse nuk është fitoria jonë, është fitoria e studentave të Universitetit të Prishtinës. I ftojmë kolegët tonë le të organizohen dhe gjitha padrejtësitë në për secilin fakultet që ata i kanë, ti nxjerrin për Universitetit të Prishtinës. Vesh, 25 minuta, asë një sekundë,